ndalemi tani në këtë pjesë programit për të folur paksa për punën e forcave të shërbimit zjarfikës, që është një ndër punët më fisnike edhe jo paker të gjithë punonjësit e këtij sektori vënë jetën e tyre në rrezik për të ndihmuar komunitetin. Për të respektuar sakrificën e tyre, 4 maj njihet botërisht si dita ndërkombëtare e shërbimit zjarfikës, së shënuar në vitin 99 pas vdekjes së 5 zjarfikësve në një zjarr në kontinentin australian. Në këtë ditë organizohen aktivitete të ndryshme promovuese edhe mbështetëse për punën e tyre. Në Shqipëri duhet thënë se si ditë njihet pak, edhe nuk është se ka ndonjë organizim të veçantë në kuadër të saj, ndonse zjarfikësit tanë përveç problematikave të përditshme përballen edhe me katastrofa natyrore, sikurse ishte tërmeti 26 nëntorit vitit 2019, po ashtu gjatë gjithë kësaj periudhe të angazhuar në pandemi me procesin e dezinfektimit të institucioneve apo banesave, duke qenë se janë raportuar, ju e dini, nëse keni qenë në kontakt me lajmet, janë raportuar jo pak herë raste të zjarreve nëpër apartamente, nëpër banesa. Janë rreth 1300 zjarfikës si pjesë e këtij shërbimi, cilët shpesh përballen me vështirësi që nga paga e deri tek mungesa e mjeteve të nevojshme për situata të komplikuara që rrezikojnë jetën e qytetarëve dhe të atyre vet. Për të folur më shumë mbi rëndësinë e kësaj dite, por edhe të çdo dite të punonjësve të forcave të shërbimit zjarfikës, ne kemi të ftuar në studio me shumë kënaqësi Agustin Pepkola, ai si përfaqësues i shërbimit zjarfikës në qytetin e Lezhës, por që puna në fakt e ka çuar me shërbim në shumë zona në këto 8 vite të punës së tij. Ka qenë pjesë e shumë trajnimeve në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian, ka qenë drejtues operacionin në Joint Reaction 2019 organizuar nga Garda e New Jerseyt edhe Komanda Europiane e NATO-s. Zoti Agustin, mirëmëngjes, mirë se vjen në Wake Up. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Dhe mirë se u gjej edhe unë juve. Kënaqësi dhe për ne që të kemi në studion ton. Zoti Agustin, na tregoni pak se si shkojnë punët tuaja si pjesë e zjarfikësve të Lezhës. Është shërbimi i zjarfikës në Lezhë, ai ku ju punoni, po në këtë ditë besoj që nuk ka qenë e lehtë për ju duke shtuar kujdesin që duhet kishit edhe për shkak të pandemisë apo jo. Para së gjithash, gjej rastin të falenderoj për ftesën të cilët ju më bëni këtu, sepse realisht është një ditë solemne sot, siç e tha dhe zoti Isli, është dita ndërkombëtare e shërbimit zjarfikës dhe është një kënaqësi e veçantë, pra dua t'ju falenderoj, jo vetëm në emrin tim personal, por edhe në emër të shërbimit zjarfikës për ftesën të cilët na bëni, për sensibilizimin që bëni këtij shërbimi. Jo vetëm sot, prandaj ishte e rëndësishme. Jo vetëm sot, por në vazhdimsinë e punës tuaj. Këtë e keni bërë. Faleminderit shumë. Tani e lirojmë pak sa situatën, nuk kam zoti Isli. Agustin, ti je mik i programit tani më, po 4 maj e ditë simbol për punën tuaj. Një ditë që nuk mjafton sigurisht për treguar të gjithë kalvarin e vështirësive si një ndër sektorët më të rëndësishëm, të vështirë edhe të rrezikshëm njëkohësisht. Çfarë përfaqëson për ju? Shërbimi zjarfikës është, ashtu siç ju e thatë, është një shërbim i cili është totalisht në shërbim të komunitetit, pra është një shërbim i cili nuk ka dallime, nuk ka kufi, sepse edhe luftat të cilët ne bëjmë është një luftë kundër një armiku të përbashkët, i cili është zjarret, janë përmbytjet, janë tërmetet, janë situatat siç është edhe pandemia. Pra, shërbimi i zjarfikës është i vetmja strukturë e cila shërben 24 orë në 24 dhe është strukturë operacionale në shërbim të komunitetit. Pra, ashtu siç fatkeqësitë nuk kanë kufi, edhe shërbimi i zjarfikës nuk ka kufi në atë sakrificën që bën në shërbim të komuniteteve. Sot është një ditë e rëndësishme, është pikërisht një ditë që duhet të njihet, po sa njihet kjo ditë në Shqipëri, si rezulton juve? Neve Shqipëria, duke qenë se përveç Trapanit që në studion tonë njihet tani më çdo ditë dhe nuk mungon. Duke qenë se Shqipëria po kërkon dhe lufton që të aderojë edhe në mekanizmat e Bashkimit Evropian. Një nga këto mekanizëm është edhe mekanizmi i mbrojtjes civile evropiane që synon që të futet. Kjo tregon që edhe shërbimi zjarfikës do të bëjë të tijen, pra kjo që po bën ju sot, se civilizimi të cilën bëjnë qytetarët, pasi vetë puna të cilët kryejmë ne ka gjetur mbështetjen nga gjithë komunitetet në cilën ne ofrohemi për të dhënë ndihmë. Pra nuk jemi vetëm ne që bëjmë këtë punë, por janë edhe komunitetet të cilët janë të gatshëm të japin kontributin e tyre në shërbim. Por realisht në Shqipëri, ashtu siç njihet pak, por siç e thamë edhe në vitin 99, përfundimisht në zjarrin siç e përmendë sot në Australi, në zonën e Lincolnit në Australi, cili ajo është një zonë shumë e populluar dhe ndodhi një zjarr dhe fatkeqësisht forcat të cilët shkuan zjarfikëse për të dhënë ndihmë, drejtimi i erës ndryshoi papritur
dhe duke ndryshuar drejtimi i erës papritur, u gjetën në makinë njerëzit pra këto zjarr fiksa për të ndihmuar, shkuan për të ndihmuar dhe ranë në pre e flakëve të zjarrit. Pra, edhe siç po shikojnë edhe kjo ditë ndërkombëtare është kthyer nga në vitin 99, pra në 2 dhjetor të 98-s ka ndodhur aksidenti në Linton, në 2 janar të vitit 99 është bërë një ftesë nga gjithë shoqatat botërore të shërbimit zjarr fiks që këtë datë ta kthejnë një datë simbol. Por realisht data lidhet me 4 maj. 4 maj, siç e dim, shërbimi zjarr fiks fillesat e para i ka në kohën në Egjiptin e lashtë. Por më vonë në Egjiptin e lashtë ka punuar në shoqata private për t'i shërbyer shoqërive private në atë kohë, biznese private. Por në Romën e lashtë kjo ka marrë atë formën e saj strukturore. Pra, është krijuar dhe garda e parë e mbrojtjes nga zjarri. Dhe mendohet që komandanti i kësaj garde të parë të jetë Floriani. Dhe duke qenë se në një fshat të vogël, ky zotëria ka bërë të mundur shpëtimin, legjendat thonë që ka shpëtuar me një kovë ujë, një fshat të tërë. Mendo pak me një kovë ujë. Por kjo tregon ka më shumë beti simbolike dhe kjo ditë i përket më përpara Shën Floriani, i cili do të thotë Engjëlli mbrojtës. Pra, dita 4 maj personifikon edhe ditën mbrojtëse, pra Engjëllin mbrojtës. Kështu nisi Agustini dashur, por çështja është si do vijojë edhe një ndër qëllimet tuaja është sigurisht edukimi i brezëve të ri. Keni menduar për ndonjë aktivitet që mund të organizohet duke filluar që nga sot? Shërbimi zjarr fiks, jo vetëm sot, por shërbimi zjarr fiks në gjithë historikun tonë shqiptar ka pësuar edhe ndryshime si në ligje, pra kemi të bëjmë fillesat e parë të shërbimit zjarr fiks në Shqipëri kanë qenë në vitet 55. Pra cilët një grup prej zjarr fiks, një grup të cilët ishin shkolluar në Bashkimin Sovjetik, bën të mundur ngritjen e një shkolle të mirëfillt zjarr fikse në Ballsh në atë kohë, e cila prodhoi 21 oficer të asaj kohe që shërbyen për zjarr fiks. Pra, në të gjitha ligjet dhe rregulloret, cilët shërbimi zjarr fiks e ka të parashikuar dhe trajnimin si pjesë të këtyre, sepse pa një trajnim të mirëfillt nuk do të kemi të mundur, sepse ashtu siç ka çdo shkencë, ka edhe shkenca e shërbimit zjarr fiks është një shkencë e cila ka të bëjë. Duhet trajnimi, do thuash ti, po duro pak, Agustin, pse duhet trajnimi? Sepse vështirësitë janë të jashtëzakonshme. Dhe nuk po flasim për vështirësitë në përgjithësi në të gjithë botën, flasim për vështirësi në një vend vështirë si Shqipëria. Ta ndajmë pak, ë? Neve, ashtu siç e thash, shërbimi zjarr fiks ka pësuar disa herë ndryshime në ligjin e saj. Dhe ligji i fundit ka qenë në vitin 2015 dhe është parashikuar ngritja e strukturave të trajnimit tek Akademia e Sigurisë dhe kjo do të bëjë jo vetëm që do të trajnojë shërbimin zjarr fiks të futen në baza të mirëfillta, por kjo do të shkpuës edhe rekrutimin e shërbimit të zjarr fiks, jo më nga pa kritere, por në bazë të kritereve të cilët do të kalojnë nëpër këto struktura. Pra, ngritja e kësaj strukture pranë Akademisë së Sigurisë për të bërë të mundur trajnimin e këtyre zjarr fikse, do të mund që ta fusë në hulli ose në shina, siç e themi ne, këtë shërbim zjarr fiks, sepse ashtu siç e thashë më para, shkenca e shërbimit zjarr fiks është ashtu siç janë edhe të gjithë shkencat e tjera, ka të bëjë me lënë djegëse të llojeve të ndryshme, me reaksionet kimike të cilët ndodhen, ka të bëjë me ndërhyrje të cilët janë forma të ndryshme, pra kanë taktik. Ndërkohë u vërej përgjatë pandemisë që pati një ulje të rasteve të zjarreve, të paktën në Tiranë nga një numër mesatar 8 deri në 10 raste zjarri, gjatë pandemisë shkoi deri në 3-4. Në qarkun tuaj si ndodhi? Realisht kjo është evidentuar sepse në këtë periudhë edhe ato si që themi ne në kohën rutinë janë lëvizjet e aktivitetet filluan që të mos ishin aq të shtuar si në normal në kohët e tjera, por siç e keni parë edhe nga disa herë shërbimi zjarr fiks jo vetëm në Tiranë, por edhe në gjithë Shqipërinë ka zhvilluar dhe ka bërë aktivitete të ndryshme në të gjitha shkollat e Shqipërisë, sepse ne shohim që aktivitetet më të rëndësishme janë nëpër shkolla. Pasi shumë aksidente të cilët ndodhin nëpër familjet tona janë aksidente të cilët krijohen nga këta fëmijë, pra nëpër familjet e tyre. Por një edukim sado i vogël i fëmijëve në shkolla do të bënte të mundur evidentimin e shumë aksidenteve të cilët mund të na ndodhin nëpër familje. Pra, qëllimi kryesor i joni ka qenë dhe është trajnimi nëpër shkolla, nëpër institucionet shtetërore, por pse jo edhe institucionet private. Pra, ka të rinj që duan të vinë, që i afrojnë zjarr fikseve, që duan të
të shkollohen e më të trajnohen, është një profesion i vështirë edhe sigurisht që mund të ketë nga ata që e shohin me skepticizëm. Unë mendoj që shërbimi zjarr fiks duke u futur në atë ullin, sepse neve nuk ta shikojmë një akademi të mirëfillt zjarr fikse siç është akademia policore, akademia ushtarake, pra duke qenë që kjo akademi, kjo shërbim zjarr fiks nuk është nga ato strukturat akoma të ngritura trajnuese, kjo të tregon që edhe njohja nga ana e qytetarëve më shumë njohin për këtë nga ana trajnuese dhe nga ana është më e pakët, por siç e thash, me kalimin dhe me ngritjen e këtyre strukturave, do të bëhet e mundur që shërbimi zjarr fiks të futet në ato hulli, pra në ato shina që të jetë e përcaktuar në bazë të kritereve, në bazë të trajnimeve dhe në bazë të taktikave të cilët duhen për fikjen e zjarreve dhe shpëtimin e jetëve të njerëzve. Cilat kanë qenë për ty në karrierën tënde deri më tani momentet më të vështira gjatë punës tënde? Duhet të ketë patur momente kur je ndjerë në vështirësi. Ashtu siç e thash, edhe ju e dini që Lezhë, qarku i Lezhës futet tek qarqet të cilët është me risk të lartë rreziku. Kjo tashmë është në bazë të eksperiencave, rreziqet më të mëdha janë për zjarret të pyje, për mbytjet, por së fundi tani siç e pam, ndodhi edhe tërmeti, sigurisht që edhe pandemia. Pra, Lezhë futet tek gjithë ato strukturat pra që kanë rrezikshmëri të lartë rreziku dhe si e tillë puna ka bërë që ne të përballemi me raste shumë të mëdha. Një rastet kanë qenë tek malet e Shëngjinit, tek malet e Manatis, që disa herë është po problematika zjarret atje në Manati. Kanë qenë zjarret të forta që rrezikojnë. Për shembull në Shëngjin në vitin 2017 ka qenë gjëja më rrezikshme sepse taktikat e shpëtimit të luftës të zjarreve në pyje me taktikën e luftës në zonat urbane është shumë e ndryshme. Dhe si e tillë në Shëngjin kemi pas shumë rrezikshmëri që zjarri nga pyjet të na shkonte tek hotelet. Pra, puna jon ka qenë e fokusuar në shumë vështirësi dhe megjithatë jam shumë krenar që në gjithë vëmtarin të cilët ne kemi punuar nuk kemi pasur jetë të humbura, por kemi shpëtuar dhe kemi minimizuar dhe dëmet të cilët kanë bërë. Por kjo nuk do të thotë që gjatë çdo dite dhe një dite zakonshme frika se mos përballen me situata që janë ekstreme, nuk mund të themi që s'është, por nuk do ndalem këtu. Edhe në këtë studio kemi diskutuar shpeshherë për e para mungesa e pajisjeve speciale që në fakt një zjarr fikës duhet të ketë. Një shërbim zjarr fikës duhet të ketë dhe vjetërsinë e mjeteve të punës. Okej, ato që janë goxha të vjetra. Duke llogaritur edhe në rastin e tërmetit të 26 nëntorit 2019 apo zjarri ku humbi jetën roja e sigurisë tek qendra tregtare, sa pasqyrohet kjo mungesë pajisjesh dhe sa në nivel të duhur e ndjeni ju veten çdo ditë? Neve tani siç e thash, ti themi gjëra siç janë, siç e thash edhe shërbimi zjarr fiks tani ka një ligj të veçantë, i cili nga ana logjistike ka kaluar në bashkitë të bashkive. Pra, janë këto bashki të cilët e kanë detyrë ligjore që të pajisin efektivat e tyre të shërbimit zjarr fiks me logjistikën e mjaftueshme. Ne duhet të kemi parasysh që jo vetëm Shqipëria, por dhe shumë shtete të cilët janë të zhvilluar, pasi kemi parë dhe në lajme, kemi studiuar, nuk janë aq të përgatitura sado që ti të kesh makineri, të kesh logjistik, nuk jemi 100% që ne të bëjmë përballë të vëmë pra zjarrin ose fatkeqësitë që ndodhin në mënyrë të shpejtë. Megjithatë, unë mendoj që ka një evolim që me kalimin e ligjit dhe shërbimi zjarr fiks ka kaluar pranë bashkive, investimi në makina, në logjistik nga këto bashki ka pas një progres shumë të rritur. Kjo tregon edhe në numrin e shërbimit, në numrin e zjarr fikse në Shqipëri. Sigurisht që vlen dhe ka nevojë, por unë mendoj dhe shpresoj që të gjithë këto, ashtu siç ju po bëni punë tani duke folur për këtë ditë ndërkombëtare të shërbimit zjarr fiks, unë mendoj që edhe krerët e bashkive do ta shohin të arsyeshëm dhe do të kenë më shumë vëmendje ndaj këtij shërbimi. Pra, unë mendoj që hap pas hapi edhe shërbimi zjarr fiks, bashkë me trajnimin, bashkë me logjistikën, do të futen në atë që ne të jemi të gatshëm. Unë e thash edhe përpara që në aderimin e mekanizmit mbrojtjes civile evropiane, Shqipëria do të mund dhe ka për detyrë ligjore që të zbatojë shumë kritere në këtë kuadër. Pra, aderimi në këto mekanizma do të bëjë të mundur edhe Aderimi në këto mekanizma do të bëjë të mundur që të kemi edhe një pak më të mirë për zjarr fiksit që e meritojnë? A jeni të kënaqur me, më fal për pyetjen, sa të pak kënaqur jeni me pagat, më saktë? Realisht duke ditur vështirësinë e punës, rrezikun e përditshëm edhe stresin. Sipas statistikave, shërbimi zjarr fiks futet
tek punët cilët janë me rrezikshmëri të lartë. Pa diskutim. Pra, jemi në top list për rrezikshmërinë e lartë. Kështu që unë mendoj që edhe kjo do të shikohet dhe mendoj që kjo në vijim do të bëhet edhe në kualitet sepse dëshira është tjetër dhe çfarë realizohet është tjetër. Asnjëri nga ne punojmë, po punojmë për të gjetur paguar. Ndërkohë Agustin, kush shqetësohet më shumë në familjen tënde kur ti shkon në shërbim? Realisht e thash kur isha drejtuesi i qarkut të Lezhës, kam pas edhe 5-6 ditë pa shkuar në shtëpi, njerëz të cilët përveç sigurisht të familja janë vajza madhe, e cila përkujdeset edhe ka më shumë duke qenë se edhe më sa vjeç është kur thua vajza madhe? Është 15 vjeç sapo ka mbushur tani. Po kjo do të thotë që para shumë vitesh ka qenë moshë më vogël, edhe në vazhdimsinë e kësaj dhe realisht ajo është më përkushtuar dhe ndikohet sigurisht. Po tani po është rritur ngadalë dhe kupton më shumë, edhe kupton dhe rrezikun më shumë. Tani t'ia tregojmë pak njerëzve, ne nuk pyesim se nuk kemi nga ata që ndërhyjm shumë tek çështjet e tjerëve, po ti ke ardhur me një pikturë që ne e ke vendosur përmbys mbi flet, ne nuk e kemi parë. Unë të paktën se kam parë. Vajza duke qenë se sot është dita ndërkombëtare e shërbimit Zjarfix, vajza ka realizuar një pikturë, të cilët ma ka dedikuar mua. Sa bukur. Dhe këtu je ti në aksion apo jo? Jo, këtu është personifikon shërbimin Zjarfix. Edhe sa bukur. I lumshin duart. Domethënë është një zjarfikës që ka hapur ujin në një situatë zjarri, në një banesë. Okej. E ka parë diku foton apo thjesht e ka përfituar dhe e ka parë diku dhe e ka përshtat në mënyrë që të dalë sa më origjinal. Megjithatë, veprimi i cili ka shumë rëndësi që ajo i kushton. Po pas ka edhe dorë për pikturë. Edhe ngjyrat që kanë shumë të bukura. Ma sa mund të marrin vesh ne, ë? Por diçka edhe marrin vesh ne. Kam për shembull tani po më shkruan një mekeshe me Lori e cila ka mbaruar për pikturë. Lori, lutem na shkruaj çfarë note i vë për shembull një profesionist. I lumshin duart. Lumshin duart Agustin, të lumshin këmbët që erdhën në studio. Faleminderit Agustin. Faleminderit edhe në kanalin juaj. Është ishte e veçantë. Edhe unë uroj gjithë të mirat si program, të cilët ju keni dhe suksese. Faleminderit Agustin. Lorkola thot super, është piktura. Pra, shef, e dija unë që do ta vlerëson. Është me bojvaj, është tamam. Po me bojvaj. Dhe është e freskët se kishte merak që okay, po e kthej përmbys se mos e prish. Bravo. Gjithë të mijat urojmë shëndet edhe raste suksesi më shumë edhe raste të rrezikshme më pak. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit Agustin.